Kalojmë tani tek receta e dytë. Kemi një recetë tjetër. Po sikur të bëjmë ca patate, po ca patate të mbushura, po që të jenë vezët që i kam zira, që kanë ftohur, vezët që i kam zirë, po të kemi gjalpin, se në patatet e zira që unë i kam zirë me ujë dhe me kripë, pa tjetër ujë bolshëm. Kur flasim për gjëra, për perime që të zihen tek pastat, gjithmonë duhet ujë bolshëm. Pra nuk duhet që të jetë masa në një nivel, po. Atëherë mua më duhen patate, gjë që unë i kam zirë. Te patatet unë shtoj gjalpin direkt. Kam kripën, kam piperin. Kam piperin e kuq ose të ëmbël paprika, sikurse kam edhe rigonin. Kaq më duhet. Kaq më duhet. Pra rigon, piper të kuq, piper të zi, gjalpin tek patatet që kanë zier. Vendos edhe një palë doreza. Edhe bëj këtë masën në formën e purez. Kur patatet... Qoftë patatet të mbushura me djathë. Zjera mirë. Normalisht që shumë mirë gjalpi dhe duhet të jenë pak të ngrota. Mos shkoni që të merrni patatet e reja. Tek qoftet e mira është patatja e vjetër. Se, apo ka tulin zjen më... Po, ja. Shiko, bashkë me gjalpin. E përzije mirë, të kryojmë masën e duhur. Nuk kemi nevoj të kalojmë në formën e pures. Ja. Po, për t'i mbledhur, mua më duhet pa tjetër t'i kaloj të gjitha këto në masën e vezës, të mjelit dhe të galetës. Nëse ju nuk doni t'i kaloni të kveza dhe nuk është fare problem, pra keni dy alternativat, nuk i kaloni, lëni pak fare të ftohët që është akoma dhe më mirë, pra kur ju e punoni duhet të jetë nxehtë, sepse tretet gjalpi, jep atë shijen e veçantë, ja, opa, të gjitha patatet i kalojmë. Dhe kur që ndrojnë, ato fanë, ato pak lëngje që fanë, piksen, nëse ju do të skuqni vetëm e miell, ta dini që mielli do digjet dhe brenda do jetë e pa bërë. Pra prandaj janë dhe proceset që duhet të ndiqen hap pas hapi. Ja, unë kam masën dhe jam e kënaqur nga kjo masë që kam. Gjithçka është e tretur mirë. Kam dy vezë të zjera. Ato do t'i thërmosh, apo do që t'i bashkosh me mbushja? Do t'i thërmosh që t'jen mbushja. Mbushjen t'a kem këtu dhe filloj. Ajë dini trukun e vezëve, atër shumë mirë vezët i zije me pa krip, dhe i kalojmë direkt në ujë të ftot ose në akull. Êshtë gjëja me mirë që ka plot trukët të tjera. Po, edhe me limon, për shumë, me pika limoni në zjerje, për qërimin e shpejt, kalimi pastaj direkt në ujë të ftot, që të mos në angjit ajo lëvozhga gjithsesi, që e kemi thonë her pasere, e përdorim të bimët, e përdorim si pluhur për ata që kanë munges theksuar kalqumi, gjithmonë duke u konsultuar me mjekun, e pas taj pra të cipën e membranës që janë truke jashtë gatimit, që ne i përdorim her pasere edhe në maskat e frityrës, jo vetëm bardhën e vezës kur nuk e zjejmë, apo përfiturat të ndyshme, por ajo tipa membrana që kemi thënë her pasere, se dhe më kam pyetur, më kam shkruar faktikisht zonja, dhe më kam shpjeguar dhe të shkruar në Facebook, për sa i takon cipës brëndshme të lëvozhgës së vezëve, duhet mbledhur shumë cipa faktikisht, se nuk me një vezë ose me dy nuk bëjmë do të një krem. Kam djathin e grirë, kam vezën e shikoni që e thërmojnë, nëse ju donë të aprisni kubik, shumë mirë e aprisni kubik. Soptoni mirë pjesën e bardhë të vezës. Një pjesë mund të hani vetë, një pjesë mund të lëni këtu, është... Ja, ku e kam këtu, ja. Shikoj gjithë kjo masë. Këti dhe në të shijen më të këndshme, me i vendos edhe një qikë piper të kuqë, pakës fare, piper të zi, dhe sërisht, e punoj. Nuk shtoj kripë, pra në të gjitha këto erëzat, unë nuk shtova kripë. Të laj dhe unë pakës fare duartë,
Edhe, të fillojmë të mbledhim. Pra kemi bërë dy tasa. Një me vezët të gëzjera, cilat i kemi marinuar dhe ato, edhe patatet, gjithashtu me erëzat. I kemi zjerë me kripë besoj, në mënyrë që të përsiset kripa. Dhe i kemi marinuar me rigon, me piper të kush, piper të zi, duke i punuar mire mirë me dorë, që desa të kryojmë një mas brumi, solid. Shtë e vajnë. Tane, do të shtoj. Mjelin. Dhe në kraun tjetër do të shtoj. Galetën. Unë vetë nuk për ishtoj fare. Bezën. Ju mund të ashtoni, pra në tre tasa, kaloni mjelin, bezën, galetën. Marë një masë. Shtoj. Mbushjen që kam këtu. Pra, e mbushim me vezën, me vezën e zjerë. I vë një armë për sipër. Shumë recetë praktike edhe për ushimin me vetët të fëmijëve. E kaloj në mijëm, e lë paksa, marë pjesën tjetër, e punoj. Sërisht. Marë dhe një pjesë. Sërisht e punoj. E shikoj që kam prapë pjesë që më duhet mbulluar. Dhe ja ku i kam. Po të doni ju, shumë shumë i mund t'i vendosni në furë, ose në skuqe. Pra si të doni ju, ne i dim shumë shumë i që skuqja ka shije, po fura është shumë shumë e shëndetshme. Është shumë e shëndetshme. I kalu të dyja. Dirë sa mua, do edhe pak. Do edhe pak vaj, që të skuqen. Do edhe pak. Edhe besoj në skuqe. A është ndezur? Shumë pak do t'i duhen në... Shumë pak minuta. Ose ka ndërprer... Jo, është në regull. Edhe pas ta erita pak temperaturën. Shumë shumë mirë. Edhe në skuqje, si që thamë, patatet janë të zjera. Veza është e zjerë, djathi nuk ka nevojë. Erëzat, po thjesht arbon atë lidhjen edhe jep atë, i bën pak më krokante, ja është edhe të buta brënda. Kështu që duhet një kalim i shpejt të kvaj, që të skuqen, të kullojnë, nuk thithin vaj, kështu që do të vendosim disa të tjera i kemi shumë mirë. Në pjekje. Në të dyja variantet, ato përsëri të njëjtën shije do të na ofrojnë, diçka më mirë do dali tek skuqura. Nëse doni me letër pjekje, ose në të kundërtën, ose në të kundërtën, që pak sërisht e kamuflojmë pak, e kamuflojmë pak, për të vetëm arsye, nëse ne duam që të kemi pak atë të shijen, është tjetër shije kur ti e merë nga letra dhe është tjetër kur kalon direkt në tavë. Provojeni dhe do të mi jepni të drejtë. Këtu, unë, shfarka me mjëllë, do t'i kaloj në skuqe. Jap edhe një formë, akoma dhe më të mirë. Kur është në pjekje, pa tjetër, që nuk kalohet asë në mjëllë dhe asë në galetë. Këtu, pra thamë që galeta nuk lë unë do të vetëm dy. Dhe të tira do t'i kaloj në tavë. I vendosim në tavë dhe nëse donim pastaj që kërëmi një shtres më të trash, për shumull, me ato galeton apo mjelin, pra në ndoshta ishte dhe veza, se përsith më shumë nga, është me lagë, është edhe përsith të pjesën e grimcave të galetës apo të mjelit, por që në vezën e kemi në brëndësi, në mbushje. Pra ju e keni me dy alternativa, po të doni ju, vendosni, vezë, ose në të kundërt, unë, për arsye, higjene, them të drejten, pra do ta marrë nga veza, do ta marrë nga mjeli, do mbushën duart me... Kryon ato brumrat shtresat
edhe nuk është e pashme. Se as me dorez, ajo nuk punohet. E punoj mire mirë që të mos na qahen, le themi ansoret, jenë shumë format rregullta. Ja, opa, i kalojmë. Pra që të laket pak edhe pjesa e sipërme me vaj. Pikërisht. Sërisht. Masën tjetër. Unë t'i bëjmë edhe pak më të mëdhaja tani. Kur janë në furë, pa tjetër, ne në ndimon akoma dhe më mirë, sepse trashtin ato vërtet mund t'a kenë, po pjekja është me hëdur, dhe pjekja me hëdur është ajo që unë them në ajer. Në ajer. Por, ja, më mirë, po akoma tani... më ideale për shëndetin dhe për të mos u shpërbërë çdo vlerë që ka, çdo produkt në furë. Shohim pak recetën, ti përmbledhim edhe njëherë përbërësit, çfarë na është dashur ne për gatimin e qofteve me patate të mbushura me djathë dhe jo vetëm. 5-6 patate mesatare të cilat i kemi zier pa lëkur, 2 lugë gjelle gjalp, 2 kokra vez, 3 filxhan kafeje miell, 1 filxhan çaj galet, krip majdanoz. Për mbushjen, 3 kokra vez, 3-4 lugë gjelle djath i thërmuar, 1 lugë gjelle gjalp, krip, piper i zi dhe majdanoz. Ne do të vazhdojmë me pjekjen, skuqjen e qofteve dhe kur të rikthehemi nga publiciteti, besoj se dy qofte do t'jenë gati për t'i treguar, shërbyer dhe për t'i ndarë ndoshta për t'para dhe pjesën e brëndshme të djathit i cili shkrin edhe jep edhe një pamje goxha të bukur qofteve. Ja ku jemi rikthyer në kuzhinën tonë të Reze Dielli për të vazhduar me gatimet. Kemi një tjetër recet tani që vjen nga një produkt i stinës, si që është lule lakra. Pa shifini pak qoftet se kanë përfunduar skuqen e tyre. Ndalë shumë të bukra, vjen një arëm shumë e mirë prej tyre nga kombinimi e erzave. Dhe janë të nxehta apo t'i ndajmë pak ne të shohim djathin, po, tjetër, ja. Vezën, një pirun, shien një që... Shumë mirë mund t'i shoqëroni në gatimet tuaja të tjera, mund t'i përdorni shoqëruar me salca të ndryshme, të aromatizuara, i kemi sjellur pasere, mund t'i referoheni edhe videove të cilat janë postuar në kanalin tonë në YouTube Reze Dielli dhe shiheni pjesën mbushëse të brëndshme të qoftes. Pra është djathi, është edhe beza, buk e gjell, patatja është një nga perimet që në mbanë të ngopur, shumë e shëndetshme gjithashtu, zëndëson bukën e pasere, më mirë për sa i takon dhe kalorive që ne marim gjatë ditës tonë, e përdorim shpesh në kuzhinë. Më mirë të gjejmë disa alternativa të tilla, jo të qofte, se sa të skuqim thjesht patate, të që e pasere themi që dhe na kryojmë probleme. Kjo ishte për recetën, të tjera t'i futëm në furë, vendosëm t'i bëjmë pak më të shëndetshme, kështu që në procesi kemi.